Po, me thënë drejtën, ndjehem shumë mirë, më kam pritur shumë mirë, organizimi është shumë i mirë dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu. Kur thua shumë mirë, ndjehesh tamam i respektuar, i Ndjehem i vlerësuar. respektuar, pasi kam pas një mikpritje shumë të mirë, si nga bashkëlojtarët, nga stafi, nga kryesia, nga gjithë në klub. Kanë pritur tamam si një futbollist apo si një përforcim? Kam pritur tamam si një përforcim. Qartë. Dhe kjo të bën ndjehesh mirë. Po. Të duket që edhe në lojë e jep atë që kanë pritur? Po, mendoj që këto ndeshjet mundem çdo herë edhe më shumë, mundem t'jap edhe shumë më shumë, po nuk ka qenë keq, pasi që duke marrë parasysh edhe terrenin e vështirë me Skopjen, mendoj që mundem edhe më shumë edhe do jap edhe shumë më shumë. Mirë, ndeshje duhet të fitohet, Po, ish patjetër nuk duhet të fitohet. shumë bukurie dhe ju e Ne morën. arritëm qëllimet, po.